Përshëndetje të ndëruar shikues, urojtë një mirë edhe sot ku do qeni. Në këtë ditë vikendi do ta trajtojmë një temë besoj që është shqetësuese për të gjithë ne kur bëhet fjalë për fëmijët tanë dhe po ashtu për detyrat e shtëpisë, ku e shohim se në ditët e sotme fëmijët janë shumë të ngarkuar me detyrat e shtëpisë. Nuk di nëse është plan programi i tillë, nëse varet prej mësimdhënësës, por ne duhet t'u japim edhe kohë të lirë atyre. Andaj këtë temë do ta trajtojmë pak më gjerësisht me dy ekspertët, pra njëra do flet për aspektin edhe të psikologjisë si ndikojnë ngarkesa tek fëmijët, ndërsa tjetra dhe në aspektin profesional, do ta kem profesoreshën Lirika Bërdynaj Syla, është profesoreshë shkencave të edukimit dhe zonjën Arjeta Ukjeli Gashi, mësuse dhe psikologe. Do të kemi edhe dy materialet të tjera, të cilat është përkujdesur Anita për to. Do e nisim me Hard Festin, ku ka qenë një event shumë interesant dhe po ashtu atraktiv për të gjithë ne, dhe promovimin e produkteve tona, dhe po ashtu do flasim në pjesën e dytë edhe me shkollat dhe procesi mësimor se si është duke shkuar. Festa e hardhës e traditat e saj. Hard Fest, festivali i shkëlqyer i cili mblodhet të gjithë për të shijuar verën e cilësisë më të lartë dhe për të kaluar kohë të këndshme së bashku. Edhe këtë vit, edicioni i 10 i Hard Fest u mbajt 3 ditë radhazi me aktivitete e muzikë. Ditës ka pas aktivitete që turistët janë të interesuar për me pa mënyrën e jetesës të një komunitet të vendës. Për shembull, në orë 12 ka qenë Harkitsi, ku fëmijët kanë lujtë me vullu lojna të ndryshme. Pastaj ka qenë grafimi në Vreshta. Gara e shtrydhe së rushit të tjera do të mbahet, pas të pastaj, rëtresha e rushit dhe në mbramje do tjetë edhe koncerti. Mesi festival Harkes zakonisht jemi të orientuar në muzikën live, muzikën rock dhe pop, po kësaj rave kemi rrisit që është muzika latine, që do tjetë kryer fjala e këtij festivali. Procesi i prodhimit të verës, nga mbledhja e rushit e deri tek produkti final, ofron shije dhe aromë që ngjallin kënaqësi e verë të mirë për të shijuar. Tradita Vajderin, kantin familjare në mësi të vogën të Ravecet. Fokusi kryesor i kantinës tonë është prodhimi verës nga varietetet autoktone shqiptare, si është prokupa ose di brako dhe vranqi. Deri tash Hard Festi ndër vite ka qeni mësi e mirë për promovim të verave të Kosovës, lojeve të ndryshme të shijeve unike të kantinave të Ravecit. Mysafir të shumë të mirë priti Ravecit në këto 3 ditë të festivalit. Njëra por që të marrë pjesë edhe më i me thonë që pas të nga bushëm që s'pas të marrë pjesë edhe edicionet e kalume. Një po qyshe edhe unë njëftova prej organizatorve edhe prej njerëzve që jënë prezent. Dhe më thonë kjo është një prej ideve që unë një prej organizime më të mira të herë edhe seriozisht nuk besoj që ku me mungu ma. Rushin e festivalin e shijuan edhe më të vegjlit. Për shumë një dhe unë jam Ardunita Beçaj. Pra për që që u banë shumë u banë. E vreshtarët promovuan rushin më të mirë në vend. Ka pas interesim, por sot po shihet që ka edhe më tepër interesim. Po ashtu edhe shitja jemi të botë, ku ke reklamuar edhe Hard Festin këtu dhe përgjithsi mirë të përqyuar.
Humori, shoqëria, muzika e vera e mirë ishin të gjitha këto që e karakterizuan edhe këtë edicion të 10 të Hardfestit, duke lënë për të dëshiruar të presim edhe vitin tjetër për këtë festival. Mirëserdhët, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që keni gjithë kohën edhe sot me ne për ta trajtuar një temë kaq të rëndësishme. A mundesh na tregu fillimisht për detyrat e shtëpisë, çfarë rëndësie kanë? Atëherë, fillimisht pasi jemi në fillim të muajit shtator, unë të gjithë prindërve edhe nxënësve të klasës së parë ju uroj shëndet edhe shumë suksese në rrugtimin e ri. Sa i përket detyrave të shtëpisë, konsideroj që ato janë mjaftë rëndësishme, por ne duhet të bëjmë kujdes në qasjen, mënyrën të cilën e trajtojmë bashkë me nxënësit. Sigurisht që në momentin që një mësimdhënëse apo edhe një arsimtar, pavarësisht ciklit fillor apo ciklit të mesëm apo të lartë, mendon ose planifikon të jep detyrat të shtëpisë, duhet ta di arsyen pse jep detyrat të shtëpisë. Prandaj dhënia e detyrave të shtëpisë ka një rëndësi shumë të madhe, por jo në kontekstin apo në mënyrën se si i japim në vendin tonë. Arjeta, mundesh na tregu edhe në aspektin psikologjik, por edhe nga përvoja si mësuese, si e menaxhon kohën e detyrave në fakt, nëse din edhe pse kanë mbetur dhe si kanë mbetur detyrat të shtëpisë. Preardhja e detyrave të shtëpisë, po më duket që është bërë tash një traditë në shkollat tona, jo vetëm në Kosovë, por edhe në vendet e tjera. Ka e kanë preardhjen, thuhet se këto ekzistojnë që nga shekulli 19, ku njëri prej politikanëve të asaj kohë u shkruz detyre në Gjermani me preardhje amerikane, kishte vizituar shkolla gjermane Henres i quajtur, edhe ai kishte parë çdo mësimdhënëse një shkolle të caktuar në Gjermani, që në përfundim të zhvillimit apo të njësive mësimore që kanë qenë të reja për fëmijët, ju kishtë hapë nga një letër të bartë të cilën ju kishtë thënë që duhet të për cilën atë letër informacionet të cilat i ka shpjegu profesore, edhe për me pas se sa kanë bajtë fëmijët mend ato që ka shpjegu. Nga kjo, do më thonë, politikoni Henres bërë një informacion për gjitha shkollat edhe dëshëron të që të pënte një prurje të rej për fëmijët në njërë që të jetë sa me letë dhe kapshme procesim si morë për ta. Se kërë flasim për detyrat e shtëpisë, ne dim që jenë të përfshim gjithë grupë moshat edhe duhet me parë për asysh se me qëfar grupë moshat përpunojmë. Kërë kemi fjallin të grupë moshat nga një klasa parë. Klasa parë, por edhe parafillore, se da të përfshim detyrat e shtëpisë ende në sistemin tonë arsimor. Nuk është e para pa me të bëtë vetëm loje dhe socializem, po ka dhe detyrat që latë janë para bregatitje për klasën e parë. Atëherë e dim që këta fëmije kanë pak problem dhe vështirë dhe që ka të mbojnë menë, që ka ne kemi zhvilluar apo e kemi të reguar në orë mësimore. Dhe gjithmonë të e përfshi kapacitetim si morë brenda klasës. Dhe më thonë, ku në brenda një klasë mund përfshin 35, ashtu si që kemi në shkollën tonë pavarësia, dheri në 20 zonë, sa është e pa mundur se se cili me ndëgju ato që ka të mësusja, ato që ka bët gjatë përfshin si morë. Nëse i bët ko një minutë me folë se cili, nëse e bëjnë një përfshin. Edhe nëse i bët ko është e pa mundur, se ne endë, fatmirësisht tash kemi fillu me punu me orar pak ma të gjatë, 45 minuta ora mësimore, sepse deri me tani kemi punu me 35 minuta, të e parë për asysh, dhe më thonë, numrin e matë të nëzonë, sa të praneshëm shkollën tonë. A janë bin nga rkes, kjo më varë për plan programit të cilën e bëjmë. Gjdo shkollë dhe gjdo me se mëndanë si ka plan programit që dëtyruat para prakesht të i bëjmë në muaj në gosht, që tjeti pregatit për muaj në shtator dhe për tër vitin. Kushtë për plan programit, a marrën nga sistemi arsimi që kemi, për shumë me dëtyrat e shtëpis, me procesin mësimor, apo më varët edhe personalisht se si e zhvillon se është një mësimdhënë se interesin? Realisht, unë mendoj, personalisht, është domë se dhëtë me po kapacitin e fëmive të klasës që i ka të praneshëm, po këto është një sistem arsimor që ne duhet bëjmë planet si pas kurikullës e Ministrisë Arsimet. Edhe ato përfëshien edhe detyrat e shtëpis. Ta shkemi edhe, të më tonë, qëndrimi tërditor në shkollë, orarin tërditor, për atë ndoshta mund të jetë një problem. Vetëm ndoshta me cek që plan programi, mësimor ka rëndësinë edhe një detyrave të shtëpisë. Sepse nëse flasë unë
personalisht për pjesën e përvojësime, unë kam një orar prej 5 orëve mësimore në shkollë, atëre për donatet e mi nuk do të jetë bigarkes. Për ta do të jetë një lehtësim, sa ta do të thellohen, edhe me detaje për mendesim mësimore, se të dëpën një përsëritje të asajna, që ndoshta ka ikë gjatë procesim mësimor në shtepe, por nëse flasim për orarin tërditor, atëre mund të jetë një bigarkes. Flasim edhe pak për orarin tërditor, mund të vazhdosh këtu, po dhe sa ku duhet kalojnë fëmijët duke bërë detyrat? Nëse mund të ndërlidhem vetëm pak me aspektin se kush duhet të jap, kush duhet të caktoj, a ndërlidhen politikat arsimore, si pas hullumtimi që unë kam bërë, edhe 6 vite që jam marë specifikisht, konkretisht me detyrat e shtëpis, gjendja në vendin tonë, në teren, si pas informatave të mësimdhënësve, të prindërve, kogja shumë është të rënduar, sidomos tek prindrit. Pra, fëmijët në kontekstin e Kosovës janë shumë të ngarkuar me detyrat e shtëpis. Pse ndodhë kjo? Sepse deri me tani nuk kemi një standard, as nga politikat arsimore, as nga shkollat, por gjithë që ka mbetet në lirin e mësimdhënësit. Kështu që disa mësimdhënës, fatmirësisht, japin detyrat të shtëpis duke marë parasysh numrin e nxënësve në klasë, duke marë parasysh aftësi psikofizike të fëmijëve dhe kohën në të cilën duhet fëmijët edhe prindrit, normalisht ju ndihmojmë fëmijëve për detyrat të shtëpis. Pra, deri me tani nuk kemi ndonjë plan apo ndonjë standard, por gjithçka mbetet nga mësimdhënësi. Nga hulumtimet që ka bërë, sa kohë duhet me kalu një fëmijë? Sipas hulumtimeve, pra një fëmijë i klasës së parë nuk duhet të kaloj kohë më shumë se 10 minuta në detyrat të shtëpis. Pra për nivel klase, një fëmijë klasës së dytë 20 minuta ose po dalim tek klasa e 8 shembull po e marr 10 minuta. Por edhe ato 10 minuta në qoftë se janë jo secili mësimdhënës t'jap detyra për qefin e vetë, po dhe mësimdhënësit, pavarësisht lëndëve që japin të koordinohen e mes vete, sepse fëmijët në qofë se nëse cilën lëndë qdo ditë kanë detyra të shtëpis, atëherë qëfar ju mbetet atyre për kohën e lirë. Pra, si pas Harris Cooper, një studius amerikan, a i konsideron edhe si pas hullumtimeve të ti, ka dalë që në përshkollat ku fëmijët kanë detyrat të shtëpis duke respektuar regullin 10 minutësh, tregohet që fëmijët kanë qenë më të motivuar, më të inkurajuar për të përfunduar ato detyra. Dhe një gjë, në qoftë se me lejo të ndërlidhem pikrisht me kohën, përveç kohës, mësimdhënësit duhet të bëjnë kujdes në cilësinë, jo në sasinë, jo sa japin detyra, po ato detyra për çfarë i japin. Për shembull, në qoftë se ne ndërlidhemi tash me klasën e parë që e përmendi edhe psikologja, është shumë e normale nëse një fëmijë klasës së parë ka detyra për shkruse, sepse është duke mësuar, duke njohur shkronjat, kushtë, është duke ushtruar. Por në qoftë se një fëmijë klasës së 3, 4 dhe 5 ka detyra për shkruse, cili është qëllimi atyre detyrave? Pra detyrat ti kemi sa më kreative, që zhvillojnë të menduarit kritik e jo detyra monotone për shkruse, për përgjigje, që unë mendoj që nuk ju duhen fare. Pikërisht. Nuk ju mësojnë, por ju t'i përshkruajnë disa herë, edhe në klasë, edhe në shtëpi. Kam rast, unë kam 2 fëmijë në shkollë, ku ata përshkruajnë detyrat e klasës edhe në shtëpi. Kështu që mërzitën, besoj që edhe hupi interesimi. A ty si e spjegoni ju? Për shkrimi nuk është i dëmshëm, pse? Se ti përmën edhe një rezimit të asaj teme që në zhvillu. Mësusja dhe pas përvojnë në këtë aspekt, mendoj që nuk mundet me ju thonë zonëca me shkru edhe njëherë mësimin, ose për mbajtjen e mësimin të klasë, sepse unë personalisht që praktikoj është që du me debatu me të rrëth temës. Mendoj që ajo mund të jetë... Këllë një rezime asojnë për një uri që kanë aktualisht mija, ma ndevi një uri të reja që duhet të spjegohet nga mesimdhënësi, edhe në fund, vim të përfundim e asoj se që ka kuptuam. Edhe për mes me bomë në tone, si shta dhe profesor Isha, me shkrujtja dhe një armësime në rasht, atëre na vim e pytjet për gjigje, po ta që e praktikojmë prendrit të në shpes, e gjithmonë marrëdhënia e fëmis me prendë shumë rëndësishme. Unë gjithmonë edhe fëmijëve ju tham, pyetjet që është e nevojshme me shkrujt. Po, mi komentu me prend, do shumë e nevojshme. Edhe atë që ka e komentoni me prend, pëse më sa shkruajnë. Sepse atë për nëzirë dhe thelbi, po ta që është praktikohet, të është e për shambull një fëmi i klasës 5, që është onë e ta që kam klasën e 5, a i shkoni bën vetë pa prezencën e prindit, që është e kuptushme që prind janë edhe në rartë punës, ndoshta që kjo pak e kam bingarku, që prind janë së bingarkuar me punë të tyre që do të punojnë pa qare, edhe fëmija dhe tyra të i bën vetë, ma ndej ajo është pak monotone, se qdo herë vështë shkru është vetë edhe mësta komentosh një dishka, është monotone për fëmijë. Po, komoditetin cëllin e kanë shpe për me mësu, në shkollë nuk
fatkesisht nuk japin atë komoditet. Po, po kur janë orarët e sërgjatura, atë mazditës, ata janë deri në orën 6 në shkollë, kur më mësu, kur më pas një aktivitet fizik. Për shkollat publike, tani këto dy shkolla që janë dëgjova, punë të detyrat e shtëpisë kanë u kryer në shkollë. Në shkollë. Tek mësimi është pranueshme dhe është në rregull. Edhe për shkollat private, me sa di unë kam informacion, detyrat e shtëpisë përfundojnë atë. Dhe mandje edhe pse prindi dërgojnë shkollat private, është më lehtëso vetit punën se kur të vinë në shtëpi, targetohen edhe luajnë me fëmijët dhe jo të merren me çështje mësimore ose me detyrat e tjera. Edhe kjo është gjë normale. Do të thonë, po për neve që punojmë në një orar të shkurt, edhe të stërë ngarkuar me numër kaq të madh zonçave, është e pamundur të mos japim detyrat shtëpisë. Edhe për me bëma atraktive, kjo pjesa e shtëpisë ta kam prindve mande sa punojmë me fëmijët. Pa mbarësisht nga pjesave të tjera. Po besoj që edhe në klasë duhet me qenë një farë balansi që mos ju bët e mërzishëm mësimi. Po, se më lejohet edhe faktën dhe të mund vazhdo. Psikologën, nuk do të thë që gjithmonë nxënësit e kanë detyra që duhet ta plotësojnë një fletë. Një detyrë shtëpie mund tjetë edhe një eksperiment, mund tjetë në qoftë se mësojnë për bashkësit, shikojnë gjëra elemente që ka ka në kuzhinë, që ka ka në shtëpi, ose për shembul në qoftë se për detyrë shtëpie do të ke një lektyrë mujore që ka ka në pakove të fundit, edhe nga një hullumtim që jam duke bërë, shife që fmit hezitojnë me ledzu një lektyrë, sepse pytje përgjigje ose komentimi është pak jo shumë i këndshëm për ta, për shembul mund tjetë që atë lektyrë që fëmijët e lexojnë për detyrë shtëpie ta punojnë si projekt me materiale të ndryshme recikluese të punojnë personazhet e lektyrës dhe ata paraqesin në formë drames ose në formë teatrit para klasës. Pra jo gjithmonë ne edhe varet edhe prej prindit, prej kohës që prindi e kalon në dispozicion ose e kalon me fëmijën, po ndonjëherë edhe duke vozit me makinë, prindi mundet me diskutu me fëmijën edhe me përsërit një detyrë shtëpie. Kështu që jo gjithmonë duhet patjetër me qenë një fletë që fëmia duhet ulet edhe ta punojë. Gjithmonë duhet ta marrim parasysh moshën. Unë thashë edhe marrë që grup detyrat janë për këtë grup moshat edhe për student. Tash nëse e marrim fëmijët pikë klasës së parë deri të pestë, sa kishim me mbrija ta me bëni projekte të tillë, ajo është tani një problematikë në vete. Për shembull, se shumë herë i ka stresi fëmijët, nuk është ideja jona më dhon stres, ideja jona është me bosa më kreative punën, edhe mos harrojmë. Mësuesja duhet ta ketë të qartë që detyrat e shtëpisë duhet të jenë të qarta për fëmijët edhe për kapacitetin e tyre, çush o çek edhe marrët. Sepse në pe konkretës do të shkojmë ka abstrakja, ose prej detyrës së një orë do të shkojmë detyra e parë një orë. Edhe detyrat e shtëpisë do të japin këtë formë. Jo do të thonë të bëhet një letër përshkruese, printer ose diçka e tillë, pa e ditur që fëmija është i gatshëm ta plotësojë ato. Të dëshmë marr parasysh kapacitetin e fëmisë, edhe gjithmonë detyrat fillojnë pe konkretës drejt të panjorës. E kemi një material të përgatitur, pra është për kujdesur Anita për një material që ka të bëjë poshtë me nxënësin shkollën, kreativitetin moshën, se kemi edhe disa në moshë më të shtyrë që tashmë ju kanë rikthyer bankave shkollore. Të nisni shkollën fillore në një moshë më të pjekur dhe të vendosni të riktheni në banka shkollore, tregon guxim dhe pasion për të mësuar dhe përmirësuar vetveten. Ky hap i rëndësishëm është një shembull i shkëlqyer për të gjithë shoqërinë dhe tregon se arsimimi është një proces që nuk ka kufi në moshë. Këtë mundësi po e jep shkolla Emin Duraku në Prishtinë tash e sa kohë. Mësimi intenziv apo kompenzativ që quhet, organizohet që nga pas lufta, nga viti shkollor 2000-2001, i programuar, i dizajnuar dhe i lejuar nga Ministria e Arsimit aso kohë për nxënësit që për shkaqe ndryshme për kandidatë që s'kan mujt të përdojnë obligimin apo shkollën fillore të obliguar. Zakonisht mosha në basë uzimët administrativë është mi moshën 15 vjeqare. Janë dy një nivele, një pes shkrim lezim bazik për kandidatët të cilët fare s'kan qenë asë njëherë në s'kan vju mësime dhe për ciklin 6-9 ku për shka që ndryshme kandidatët apo personat e ndryshme kanë pas dërprejre të procesit si morë për arsye ndryshme. Pjesë e këti mësimi dominojnë që një afemrore,
Don kanë fillu gratë apo vajzat me u vëdisu që duhet ta përfundojnë shkollimin fillor për arsye të ndryshme. Kanë sakrifikuar ndoshta për familje dhe nuk kanë mujta për arsye të kohrave që kanë qenë ta ndjekun shkollimin. Në vazhdim, do ndjekni rrëfimin e Sadie Cakolli, 39 vjeqe, e cila këtë shtator ka filluar vitin shkollor për herë të parë. Klasën e 5, e kom ndërpri, e tashtu e ja kom fillu, po nuk ju kom pas kushtet pak, dhe nuk ju kom mirë me shnit, si cëllën herë, kom bo ma mirë, edhe të ashtë e du me vazhdo shkollën. Nuk po kam problem, jo me vullnet shumë e mirë. Mësusja më ka thonë tri herë njoftë me shku në shkollë dhe për shdo rast kom i kojnë telefon. Baba më ka vdekë dhe qështo qësë zene dhe du me kryta shkollën. Edhe, shumë e mira e shkollë. E mu ka kalëzu në shoki babës tem, mësusja Osman, që të në të bashkë e ka shpinë, ka kalëzu për kitë shkollë, edhe ju në kanë interesume, ju në kanë të drejtore, edhe ju në ka thimë telefon, me dënantën ja kom njësë shkollës, edhe nuk du me ndërprej. Une ja kom njësë shkollës me 9 shtator, edhe alfabetin e këmësu, shkronje në A, A e madhe, edhe A e vogël. Kom qef me im punë, me ma lejen, që se sene. E a ka vështirësi, na tregon mësë mire, mësim dhënësi atyre. Unë quem Lendita Fazliu, mësu se mësimit klasor. Vështirësit normal janë, këta janë personat shtym pak në mosh, edhe normale që në mësim zënje është pak e vështirë me arritë qëllimet, mirë po mendoj që do t'ja dalim. Pjesëmarrës në këtë mësim kanë filluar edhe nga ta në moshë të re, të cilët nuk kanë qenë asnjëherë më parë në shkollë. Kemi një grup nxënësve që janë me situatë rruge të komunitetit pakicë që vinë nga Shqipëria dhe ata ju kanë nështru mësimit intenziv. Ka prej tyne që i kanë moshën 12 vjeqare, 13 vjeqare s'ka qenë shkollë asnjëherë. Kjo është alarmant, është të dhimshme, dhe ata janë ardhë, janë adaptu, ndihen mirë, kanë ëndra, ëndrojnë për të ardhën e tyre, dhe shkolla jo në ofron mundësit. Eduard Syliqi, që një javë e gjysë është i raport që jam të vjo mësimin shkollë këta. Është tyqja jam u ka ose kom pas qef mi pas prende me krenar mu ka, për me vazhdo në shkollën dhe mu ba në zanësi mirë. Unë e kam Emiluqi, po vjerëmin e kam Darzeza. Unë se kam fillu shkollë, unë njërë kam qenë të kjo shkolla këtu poshtë, sipse kam qenë në klasë të parë, kam qenë 8 vjeqe, po unë e kam aqë vetë, e kam eqë. Mu të qendrë aty në ka fut këtu. Gjdo hapiri është një mundësi për të mësuar diçka të re dhe për të rritur përvojën tuaj. Shkollat kanë dyert e hapura për të gjithë. Vazhdojnë të jeni me familja ime, jemi duke diskutuar për detyrat e shtëpisë, nga ngarkesa e fëmijëve, përqindja kohës që duhet ata të kalojnë, të rikthemi pak tek strategjit apo metodat për të inkurajuar fëmijët, të bëjnë detyrat, mos të pritojnë, duke ju thënë disa herë në shtëpi. Atëherë, ne edhe më herët përmendëm shumë faktor, shumë strategji, shumë gjëra që mësim dhënë se duhet i kemë parasysh kur planifikojnë detyrat e shtëpisë. Gjëja e parë që duhet bëjnë kujdes që ti inkurajojnë fëmijët është që mos t'japin detyrat e shtëpisë vetëm se sa duhet të japin. Pra fillimisht ta kenë strategjia e parë që ti inkurajojnë fëmijët që ata t'i punojnë është që mësim dhënë si ta kenë një qëllim të qartë për dhënjën e detyrave të shtëpisë. Mandej e përmendi më herët edhe psikologja dhënja udhëzimeve.
sa më qarta që t'jenë udhëzimet, fëmijët kanë me pas më atleti përfundojnë detyrat të shtëpisë. Në momentin që udhëzimet nuk janë të qarta, atëherë në shtëpi do të krijohet një rrëmuj familjare që të gjithë e inkuadrohen. Edhe prindrit, edhe fëmijët do të thotë nuk din ka të fillojnë, kështu që detyrat kreative, sa ma shumë t'jenë detyrat që lidhen me përdiqëmërin, në momentin që një detyr nuk është rëndësishme, nuk është rëndësishme për jetën e përdiqëme, ajo nuk duhet të ipet. Pra, ka shumë pika në të cilat si strategji mund t'i përmendim, edhe ajo që e përmenda me heret, jo shumë detyra, po të shkojmë ka cilësia. Pra, ka shumë pika që ndihmojnë edhe ju japim vullnet fëmijëve që ti përfundojnë detyrat të shtëpisë. E vërtet, e dim që sistemi ju njëhet për teori shumë, praktik, më pak, në thua e pak, edhe në aspektin edhe psikologik, si ndikon të këtë një fëmijë që nështë nuk i ka aftësit e duhura për t'i kryer deri në fund gjitha ato detyra. Po, vështirësinë e lexim, realisht, kemi shumë fëmijë që në shkollën tonë, po flasë dhe shkolla tjera, se kemi po, që kanë edhe një plan individual, edhe për ta ka me qenë shumë me fështirë. Unë preferoj edhe sugjeroj edhe në aspektin psikologik gjithmonë që detyrat me qemi ilustrime, me qema kreative, që fëmija në fund të angjëros, ose fund të jepet leje një figurat, figur të vizatoj mënyrën, ma të mirë qësh ajde me vizatu dhe që është të rëndësishme në gjitho herë dityren të rene bërë fëmijan, edhe nëse nuk është perfekt aton që anë e kërkojmë, atërë mësa dhe motivojmë fëmijin duke qërtu ose duke i thonë gjona që të nuk i ke bua mirë, ose të ndëshkojmë qësh jemi mësu në gjeneratat tona të ndëshkojmë i ko paskoj, kur s'kemi bërë dityra, ose edhe kur i kemi bërë, atërë imi ndëshku. Kështu që me ilustrime sa ma të shumë ta, me figura tërhece, edhe pse jo mi dha mundësi që edhe ata vetë me u qasë në detyra ose me bënë ndryshime, qëfarë do mendimi që ata e ka, nëse është mirë, apo jo mendimi tyre i sakt, apo jo i sakt, ne duhet të inkuadrojmë fëmijët në detyra dhe të japim mundësi hapsirë të shprehen në njërën qësh ata e mendojnë. Edhe në këtë formë, do me thonë fëmijët kanë me e krijuar dhe shprehin gradualisht për mi bo detyra, sepse është ajo dëshira dhe është ajo qepi tyre që në regullë mësusja s'pëm thot keq, dhe e morën ati, do me thonë përkrojen morale nga ana jonë, ma shumë pëse sa nga prindër në shumicën e rasteve. Shpesher kemi raste edhe profesor isha për përvoj sigurisht, kur prindin e kontaktan edhe mësusja mënë, vishë të i vojtë, sëse djuali tim që i ke këto detyra mi bo, se kësë pëm dëgjën mu dhe pëse në pëshof liber që dhëtë mi bo detyrat. Edhe mësusja lu një rralë shumë të rëndëse shumë në jetën e fëmise dhe në zhvillimin e tina. Kështu që detyra sa ma kreative, me shumë ilustrime, me shumë instrumentet të ndryshme, jo gjithë mund të njejta, që shtu edhe profesoresha, jo të dhjambi detyra, pëse dhëtë me dhonë detyra, po thjeshtë të janë të arsyshme edhe të janë për kapacitetin gjithë mund të fëmive. Jo të japim diçka që ka fëmija nuk më të me përbalu gjithë herë, dhëtë me marë për asysh kapacitetin e cire ndodhet. Kemi edhe fëmijë me nevojat. Mundet mësme qeni aftë aspektin të thot intelektual dhe t'i realitet. Shpesher edhe me këto probleme ndeshemi, edhe shumë e sakta e që ju thëni, kështu që do t'mi pas parasysh parametrat, ku na imi t'u e zhvillum simin, edhe na po e bëjmë punën tonë për dëqme. Po më sarojmë që kemi edhe fmi me nevoja, shumë të gjithë përfshirësë me qenë si imi bo klasa, gjithë përfshirësë në shkolla tona, atëra edhe për ta do t'i pregatit të punimet ekstra dhe plan programi është ekstra për atë fmi, sepse ne nuk mund t'i themi një fmi nëse ka probleme në të shkruat, në të ledzurit, që a i ta ledzoj një roman, ose ta komentoj qësh ka me zhvillu atë proces. Edhe është pjesa tjetër që unë sugjeroj edhe për fëmijë me zhvillim të pikë edhe ju kërkej gjithë më prindve që detyrat më mirë është më zbojnë fare se sa të bojnë për prindve. Sëpse ka prind që ju përshkun komplet detyrat që kemi dhone edhe fëmija nuk e ka as informacionin se qka është të ndodhë në detyrat klasës ose të shpis këtë rast. Edhe kjo më duke që është pak ma e keqës e sa të më zbëhem fare për fëmis. Ma mirë është me të regu të vërtjetën, s'ka mujtë mi bo, se sa të përpilonë e se të bëhem prej gjyshet ose gjyshet që pëndodhë, më kujdes për ta. Më kujdes për ta. Mirë se më lejot vetëm pak të ndërhivëm. E përmendi edhe psikologja që pajtojnë plotësisht se në klasa tona, në sistemin tonë, tash kemi gjithë përfshirje dhe derisa një fëmi është me plan individual, sigurisht që edhe detyrat e shtëpisë duhet të jenë si pasati plan individual. Por unë sugjeroj që në të ardhmen e ofert, në kontekstin tonë, shkojmë drejt diferencimit e detyrave të shtëpisë. Qka do të thotë kjo? Që jo gjithë fëmijët e klasës ka nevoj në qofë se unë si e mësim dhënë se kam përgadit një fletë njëjtë a shpërndaj të këtë gjithë. Mund dodhë që një nëzënës ka vështërsi, ka probleme në ledzim, pse aj marveshje me prindin, mos ta ketë një detyr ekstra
për lexim. Ndërsa një nxënës tjetër që nuk ka problem me lexim ose lexim kuptim ose drejt shkrim ose koncepte matematikore. Pra, t'japim detyra, përgatisim detyra varësisht prej nivelit e fëmijëve në klasë. Por të shkojmë deri te ky nivel, neve një herë na duhet që mësimdhënësit ta kuptojnë qëllimin e detyrave të shtëpisë e mandej shkojmë drejt diferencimit. Nga hulumtimet që keni bërë, si analizoni fakt, si komentoni detyrat të shtëpisë tek ne? Dhe a keni kontaktuar mësimdhënës se ka që japin shumë, ka më pak? Na trego pak për vojën tënde në teren. Sipas mësimdhënësve, do të thotë ka botë kuptime të ndryshme që ajo mbën shumë të lumtur në njërën anë, në njërën anë bën mundi shumë keq. E din arsyem se japin detyra, respektojnë kohën, por ka dhe mësimdhënës që se kanë idem si japin detyra të shtëpisë. Nuk është vetëm t'jap detyra të shtëpisë. Momentin që unë planifikoj t'jap detyrat të shtëpisë, ose kushdo qoftë, ne duhet të ndajmë edhe kohën për informat këthyse. Sa unë si mësimdhënës jëmë gjendje ti kontrolloj ato detyrat të shtëpisë? Momentin që jap detyrë, se cili do në me ditë, a e ka bo një punë të mirë apo jo? Duhet në djetë i vlerësuar. Pra, në qoftë se në një klasë me 40 nxënës në klasë, jep detyra dhe asë njëherë nuk i kontrollan dhe ato vendosen mbi bankën tënde, është njëra prej strategjisë dhe informata kthyse që e përmendem pak më herët. Sipas prindërve, gjendja është kogja shqetësuese, sepse fëmijët janë shumë të ngarkuar me detyra, me orë të tëra punojnë detyra të shtëpisë, dhe ajo që është me keqja janë vazhdimësi e punës e klasës. Konsideroj që detyrat e shtëpisë ose librat që janë të planifikuara të punohen në klasë, të punohen në klasë dhe jo puna të vazhdohet në shtëpi. Dhe shpesh herë prindrit nuk kanë informata të mjaftueshme ose udhëzimet nuk janë të qarta, gjë që i bën ata me undi keq, si ti ndihmojnë ose si ti përkrahin fëmijët e tyre në detyrat e shtëpisë. Dhe një gjë tjetër që ka dalë nga hulumtimi është që shpesh herë mësimdhënësit detyrat e shtëpisë i japin si denim. Pra, i denojmë fëmijët me detyrat të shtëpisë, gjë e cila është rrepsisht e ndaluar. Pra, ndaj ne duhet të bëjmë kujdes që detyrat të shtëpisë ta kenë një qëllim dhe fëmijët mos të denohen me ato detyra. Nëse japën edhe nuk kontrolohen, si mund të gjetë një fëmijë? Ne e dim që se cili prej nesh, edhe ne që jemi të rritur, në momentin që dikush na jap një koment ose një vlerësim, na bën mundi mirë. Momentin që mësimdhënësit japin detyrat të shtëpisë, sigurisht që duhet ta japin një informat kthyse. Njëra prej strategjive edhe që inkurajon fëmijët apo i motivon ata për të përfunduar detyrat të shtëpisë është vlerësimi i tyre, qoftë në fushat ku duhet përmirësuar, qoftë në cilësi, qoftë edhe një koment shumë i mirë, në qoftë se unë ose cili do prend ose një person i thot dikujt të lumt, për çka të lumt? Pse të po i thua të lumt? Pra gjithmonë duhet ta dim një arsye pse ne i vendosim një pesme të lumt, apo duhet bëjmë kujdes, pse është ai yll? Pra gjithmonë nxënësit duhet ta kenë parasysh pse e kanë marrë atë informat kthyse. Në qoftë se ato do t'i lënë vetëm mbi bank, sigurisht që fëmijët dekurajohen. Kjo është një nga prej strategjive që përdoret edhe për të motivuar dhe fëmijët tjerë që ndoshta harrojnë shpesh herë mi bë detyrat edhe ndoshta vin fare gjithmonë pa detyra. Kështu që zakonisht unë çka praktikoj, ata fëmijë që kanë bërë detyrat që detyrat te për të bukur të bëme, atëra i përzgjedhë dhe i prezantë të fëmijëve tjerë në mënyrë që të arris motivin edhe të fëmijët cëllet harrojnë me i bërë detyrat e shtëpisë. Edhe mund përdoret si strategi se ajo lakmia që mësus japëm të bravo, të lëmë, që përmë përzgjedhë mu, për të regëm detyrat teme, është shumë e modë dhe shpërblime të fëmijët ka shumë rëllë të krasimi si mund të ndikoj të fëmijët në aspektin psikologjik? Gjithmonë krasimet duhet të bëjmë pa dëmtu fëmijën, sepse edhe jenë të praneshme, do pëthanë jenë praneshme shkollat tona, po gjithmonë duhet të jepen më arsye. Nëse diçka përsëritet vazhdimisht, edhe dim që fëmijës po i bën dëm që e përsëritja, atëherë na duhet të bëjmë diçka ta zgjidhim problemin. Nëse kemi kalu, do pëthanë limitet, edhe kemi kontaktu me prend, gjithmonë kemi këshillat e fëmijës që nuk dosh me orë pa detyra, ose nuk dosh me orë pa mësu, por në shkollë pa qëti pregaditur, atëherë nëse shohim që ka orë puna dhe atë që na duhet krahasojmë, duhet bëjmë krahasimin, a lejohet, unë mendoj që lejohet me bë krahasime, sepse fëmija, flasim për fëmijë ka shumë rëndësi, po flas për fëmijët për klasës parë dhe në të pesën, po jo krahasime që ta dëmtojmë moralisht fëmijën, ose të fëmija, se ka fëmijë që projtojnë shumë rëndë, qërtimin e mësuses, po ka dhe shumë fëmijë që ndoshta edhe ne kalojnë shumë letë edhe nuk është problem fare. Po gjithmonë duhet të arruajmë identitetin e fëmijës
edhe aspektin, dhe më thonë, dërgjegjen morale të fëmi që më së ta dëmtojnë, emocionale, psikologjike, që më së ta dëmtojnë, sepse një fjale imi ndoshta për të mund tjetë shumë e madhe. Edhe mund të ketë pasojat të pa parashikushme, ose të pa pritura nga ana jonë. E vërtet. Këtu doja të lidhme edhe pak me krasimin, me dënimin, po ashtu edhe me nëse mund të ndodhë që haron një fëmijë me bodë këtira në vazhdimësi. A duhet ne me parë syën se ku po qëndron probleme? Se po njëherë besoj që edhe arrit e falë. Me zakonisht bëjmë shënime, nuk e di profesor Isha se ka praktiku, po e kemi edhe na në mirëbajtje të ditorit personal, jo ditorit klasës, ku bëjmë shënime dhe proces verbal të detyrave dhe gjitha angazhimit fëmijëve në klasë, në secilin aspekt ose fush të lëndës, sepse në fund na duhet me vlerësu. E jona është me vlerësu në fund, edhe ti nuk mundesh me arsytu vlerësimin në fund pa pas të dhona dhe pa pas të tonë informacione se çka ka ndodhur. Edhe me mbajt mend për neve shumë problem se ti në fund të vitit shkollor kemi dhoni notë. Vërtet. Ti të mund tani fjala 10 nota që shpërballohet edhe prej mësueses edhe të mirës edhe të prendve. Po, roli më simdhënjes është një këq shumë i madh nëse ekziston një bashkëpunim një të rekëndsh me disprindit, mësuses, e ose mësuset edhe fëmijut. E vërtet. Po du me undalë të kjo pjesa që ka ndodhë në qofë se i haran. Ne në qofë se një fëmi i haran, më simdhënë se duhet të mendoj a thu pse i ka haru ato detyra. Cila ka qenë arsyja pse i ka haru ato detyra. Një studim i fundit, prej një profesori që merët vazhdimisht me detyrat të shtëpis, e përmen që fëmijët shpeshherë, si pas intervistav që i ka thënë, thonë që qeni mi mori detyrat të shtëpis, ose i harova, ose macja, ose ku ta dion, po arsyja nuk është tek qeni, po arsyja është që ata thjesht, ato strategji që i përmendem, nuk kanë qenë të inkurajuar, nuk kanë qenë të motivuar të punojnë ato detyrat të shtëpis. Pra ndaj mësimdhënësit në qofë se përseritet 2-3 herë që fëmit i harojnë detyrat të shtëpis, ose edhe kanë gabune detyrat të shtëpis, asë një herë gabimi nuk duhet të adënojnë, por thjesht të abalancojnë edhe të mundohen me ndihmu një fëmi të apranojnë, momentin që një fëmi e shef që mësimdhënësi i ka pranu gabimet e ti, edhe po e ndihmon ato gabimat e raj fëmi edhe herën tjetër ka me u përmirësu sigurisht. Nështë arëm që kime dhe fëmi debel që nuk i dojnë detyrat, asë klasës, asë shëpis, për këtë arsye thashë... është edhe një arsye që jemi në kohën e teknologjisë, dhe besoj që bështë shumë interesant të përshkruajnë, jam të më shumë të shohin, të dëgjojnë, ashtë të kënjë e rabia arsua. Prej për vojës, unë e shofë që shumë anë të interesum janë kërë japim një projekt që ka të bëjmë me laptopin, që ka të bëjmë me informacionet e Google internetet edhe shumë ma mire bojnë edhe ma shpete bojnë atë edhe në të këzu shumë që mësu si apo në adi shka jashtë shkërimit, jashtë ljopësit, jashtë kimikot edhe sepse jemi në qatë kohën për kresh dhe me thonë të të lëqis. Ne duhet tja për shtatim, besoj. Po, unë jam pro detyrave të shtëpi sepse ajo kralon shprehi edhe kur të rritë e me, na duhet me kriju shprehin e punës, sepse gjdo pun tash më pedim që na përcjela dhe në shtëpe. Jo vetëm shkollime dhe jo dhe vetëm pjesë akademike, po gjithë punë e jonja dhe imja dhe e profesoresh ose dhe gazetaris, dhe më thonë ashtën, kur shkojmë shpe me posë ulemtime, me posë diskutime, me prapër gradit, kështu që këtë formë gradualisht fëmija duhet të krijoj shprehin e punës. Edhe unë jam pro, si psikologe jam pro dhe se më simëndëse, por jo të mbingarkuar edhe jo jashtë kapacitetet të fëmijët ose të personit që kemi përbalë. Jemi gati në fund, bëse kemi thonat diçka këtu edhe të teknologjia dhe të tirat, por edhe të kuhalir mas mësimit, sa e ndihmon fëmijëve. Një gjë që e kisha ndërlidhe dhe si përfundim, edhe ju kisha bë lutje, apel të gjithë më simëndëzve, që ta ke një bashkëpunim të mirë me prindrit, qysh në muajin shtator në fillim, ti informojnë prindrit për detyrat e shtëpis, dhe ta kenë një plan, një standart, për kohën që fëmijët, për ditët e javës kur fëmijët kanë me pas detyrat e shtëpis. Për shembol, në disa shkolla ka një plan të mirë felt, ku prindrit janë të informuar edhe fëmijët që dita hën e marë do tjetë me detyrat e shtëpis, dita mërkur është mes i javës, e kam pak më kjerë, dita ejnët e kanë detyrat të shtëpis dhe vikendeve, festave, asë njëherë fëmit të mos kënë detyrat të shtëpis. Prendret të jenë të informuar që fëmit do të mësojnë, do të punojnë në shtëpi, varsisht prej nevojave që kanë bashkëpunime mësimdhënsin, por jo të jenë të ngarkuar me detyrat të shtëpis në gjithë ditë e javës me orë të tëra.
dhe sigurisht në qofë se ndërlidhe me teknologjin, të mbajmë një balans në mes të teknologjis edhe librave, mos të harojmë se ne jemi produkt i librave, nuk po thëmë të kthehem në mësimdhënien tradicionale, sepse edhe ajo ka të mirat e veta, por me gjitha të në momentin që detyrat janë interesante dhe fëmit i duan ato, ata dhe do t'i punojnë. E vërtet, krejt për fund, aktivitetet sa ju ndihmojnë pas një dite shumë të ngarkuar, në aspektin psikologik, shumë shkurt se kemi kaluar. Gjithmonë aktivitetet janë të pranëshme, edhe janë të mirësoana, si dhe mështë të këfmit, sepse të këtan, do më tonë ka rol shumë të rëndësishëm pjesë e relaksimet, por gjithmonë pa i bëdë qyrat më zdolim të luem se më handim kërikëthimi prej argëtimit dhe prej aktivitetet është e pa mundër në dhe qyrat, sepse edhe jemi të lodhur, po edhe është ideja që ndoshta i hiperaktivitetin nuk mund të ullet për minjarë dhe të vazhdojna me dhe qyrat të shtëpisë të letë ne ka dhëmë susja. A bënë ndo një ditë mësë mi bëdë qyrat dhe... Bënë, onë i po... Qa bënë që dhura se kur fëmijë vjen me... Onë nuk jem dhe shkoj nëse fëmija është real. Gjithmonë, dhe gja fëmija... Fëmijë tem njërës më të real në botë, po më duket mu. Gjithmonë prindë dhe gjë njërës të tem ka me të nëllë të dira mësu se fëmija mësë ka ka bo këtë projekt ose këto këto. I ta jetë njërës të tem, po kur ta mërë shpytje fëmijë, na i ka me të regu ka nevoj mund të shku, sa i po të regën që s'ka qenë disponim, edhe na ka një arsimi disponim asë me ndisë ditën, e ljarë e moti bëjmë dytyrat e shtëpis, kështë është e pranushme. Dhe shkime do të japën më arsyja, gjithmonë. Mirë. Unë falenderoj për kohën që keni ndoa, për ne dhe shikuesit gjithëse, do të vazhdojmë të takojmë dhe të diskutojmë temat e gjashme. Faleminderit juve. Faleminderit shumë, të ndëruar shikues, faleminderit që ishit me ne, vazhdojnë të përcjellni fëmijët tuaj në shtëpi, por pa presion, besoj që nuk do t'i ja lehtësoj, do thotë që ata të jenë më shpejt në detyra, dhe mësimdhënësve të arsyetojnë kur ata mungojnë ndonjëherë me detyra. Faleminderit shumë dhe takojmë javën e ardhshme, mirëpafshim.